Flamurtari do të presë të dielën Tiranën në një sfidë tepër delikate të vlefshme për javën e 21 të kategorisë superiore. Vlonjatët do të kërkojnë 3 pikët për të kaluar ngërçim psikologjik pas rezultateve as pak të kënaqshme të javëve të fundit. Kjo ndeshje është marrë shumë seriozisht nga të gjithë futbollistët, është shprehur trajneri Gjoka, sidomos kur dihet që tradita e përballjeve Flamurtari Tirana ka mbartur gjithnjë emocione të veçanta për të dy tifozërit. E rëndësishme është të fitojmë. Suksesi me Vllaznin është një rritje nga ana psikologjike, por edhe për më tepër për nga gërçi psikologjik që ka pas skuadra. Mendoj që ndeshja nesër është e rëndësishme veçantë për momentin e pikëve që kemi në kampionat. Nga që pikët na duhen me patjetër dhe them që kjo është rëndësia më e madhe. Them që ne po përgatitemi mirë, them që psikologjikisht ekipi është mirë. Mendoj të japim maksimumin tonë për të arritur të marrim 3 pikë e domosdoshme. Për para ndeshjes me Tiranën, klubi i futbollit të Flamurtarit ka prezantuar fanellat e reja. Sot prezantuam uniformat e reja, që janë vazhde bashkëpunimit me firmat turke TRK dhe ATAZG. Janë 3 lloj uniformash, njëra është tradicionale, njëra është fanella e Kupës së Republikës, që është në mas më të madhe e kuqja dhe e zeza. Dhe tjetra është fanella e bardhë, që është bluza e dytë e ndeshjeve zyrtare. Janë uniforma të cilat ekipi do t'i vesh në ndeshjen me Tiranën. Për futbolldash si të Vlonjat, këto uniforma janë hedhur në faqen zyrtare të Flamurtarit në Facebook. Fanella që do të marrë më shumë pikë do të përdoret në ndeshjen me Tiranën.